shkruan Elona Casli. Në sloganin Pun jo gjum, Belinda Balluku do të na ofronte mbrëmë kinezërinë e radhës. Skenari I dal boje tashmë do të ndërtohej sipas anatomisë rilindase, e cila parashikon që Balluku të lërë koltukun e ministrisë dhe të zbresë në terren, për t'i kujtuar popullit se ajo është bie thjeshte e klasës punëtore dhe kur ka nevojë dheu, ajo mund të marrë edhe vetë lopatën në dorë për të pastruar borën ose të hip mbi një borëpastruese dhe të bëhet njësh me shoferin që punon turni I tretë mbi borëpastruesen. Me zërin tipik dhe të holluar të një kujdestareje klase, që dikur Zgjidhe nga mësuesja kujdestare për të kontrolluar nxënësit e tjerë, në kishin prerë thonjt apo në kishin marrë shamin e bardhë me vete, Balluku hipon mbi borëpastruesen dhe ndes kamerën për një lidhje direkte në Facebook me popullin. E bie e popullit, e thjeshtë deri në dhimbje dhe hipokrite deri në dëshpërim, nga ministresh ndërohet në gazetare terreni dhe një ngjarje të rëndomt ku rrugët pastrohen dhe u hidhet krip, e kthen në një ngjarje madhështore për sytë e publikut dhe mungon veç se tellalli që të marrë një daulle të madhe, të bjerë dhe të therras. O Milet, rrugët po pastrohen dhe po u hidhet krip. Besa e Beqir Ballukut duhet kuptoj se në këtë vend kanë mbetur ende njerëz që mund të vënë në kandar mediokritetin, hipokrizinë dhe propagandën e saj. Nuk ndodh në asnjë vend evropian që një ministre të hip mbi një borëpastruese dhe një proces normal punet u a servir taksa paguesve si një ngjarje madhështore në vend. Balluku të mësoj se detyra e ministres është të ndërtoj politika në ministrinë që drejton dhe të përzihet stafin e duhur për zbatimin e tyre. Nëse ministra duhet të hip mbi një borëpastruese dhe të shndërrohet në shefen e borëpastruesve apo në gazetare terreni, lind pyetja: pse paguhen taksat për shërbimet në këtë vend, po skritum, ndaj Balluku, për mirë që të qëndroj në zyren e saj të ngrot dhe të planifikoj udhtimin e saj të ardhshëm në Dubai, pasi koha ka vërtetuar se Balluku dhe të ngjashmit e saj, përveç Dubai dhe biftekut, nuk din të bëjnë gjë tjetër. Pamfleti është një platformë mediatike analitike që u lind si domosdoshmëri një tribune pa kompromis, si një zë I fuqishëm në luftën pa ekuivok ndaj krimit dhe korrupsionit politik në Shqipëri.